Kemi të gjitha një femër njësoj. A e din këtë gjë, po. Për qa më? Ah, po, normal, ti duke shumë e vështirë me rëp shtëpi, po ti mund të lërosh ke unë. Njeri, jam njeri normal. Ja, normal, ja, ti dukesh ti je shumë e shkathi. Ço deke burimin në fund fare s'ti jep ujë. Po s'ke, po E ke- s'ke. Thash edhe Pa një herë. mund jep ti me rëp shtëpi se ti vetëm sa menon 12 vjet se s'kam shi pi edhe unë thu ku ka si kari këtij, dhe se ku kam farën e karit, farën më të pastër në botë. Rriu fare. Për zotin e madh. Bjen dashuri pastaj për rriur. Ja, qifsha rëp kush e ka marrë në gojë farën e karit tim se ka bo fare, vetëm e ka majt, e ka mërty për poshtë. Si besoti me qeshin këto. Unë më thonë e kam dorë me një. Farën e karit e kam pas, e qifsha rëp, se s'kam pire herë kështu budalliqesh. E, o Lali, Hajde se flasim, futet e dashur ose mërzitet pastaj. Po ja, se s'mërzitet dhe se e dina ja, dhe kupton se s'bëj gjë në ekran. Unë po të pata fizikisht ka të rrejnë ndjenjat. Po varet nga femra, nëse një femër ta lejon të që të sillesh keq, po. Ajo s'duhet të mërzitet. Femrat e tjera. Ti për shembull, si e do mashkullin për vetën tate, ti e don për shembull se të jetë si të jetë, të jetë i pashëm, të jetë ku diun çfarë të jetë ka i mpidh, atë po të jetë qirë si fort. Le mos të jetë i pashëm, vetëm të jetë i fuqishëm. Jo, të jetë i pashëm, do me thënë i pashëm, më pëlqen mashkulli që kuron veten e vet. A ke preferencat e tua me rëp shtëpi, se njëna që qe ashtu, njëna që qe ashtu se më kanë taku shumë nga afër, më ka pa nga afër, tha qenë gjithë e qunë, tha, nuk qenë si në TikTok. Mashkulli në qoftë se e mban veten, atëherë po më pëlqen. Jo një mashkull që se mban veten. Ai në qoftë se nuk mban veten e vet, nuk mund të mbaj as mu, as fëmijët, as Si më mbaj, mamën e po vet. Lali, unë është ai, në gjej sekond. Angjon, unë dasha se maj veten kështu nuk vishem, nuk mathëm, për t'u la lam, unë po nuk zbukurohem kështu, po ka vje puna ke pidhi, ati si jam, unë jam shumë i bëj izmet. Që i motrën pidhi, jam shumë kështu, a kupton, nuk di mu ndal. Kjo është puna jonë. Si e gëno me motër. Kjo është Prap puna te jonë. motër. S'ka ardhur njëra që dorë këtë shtëpi kishim qenë timi i dhomë, unë kishin gjuar shoku jem të partitë ata. Oh! Po ku isha të qi njënën e, po qishat e, Angjon më ti, se ti se njefti, ajo është një angleze, edhe ishim ke shtëpi aty ku ishim ne, edhe unë isha në mes, ishte një dhomë anej, një dhomë kënej, unë isha në mes të dhomët, edhe ishte mëngjes, mëngjes kam qef me e bona, kam atë, a kupton, vjen e i mjesit, edhe kam atë farën e karit e mjesit do me shpërthy, më qohet vetë vetiu kari, po mos ma nxjerr kot, ja fus në pjedh asaj. E ke parasysh që të qi anglezën, unë filloj të përtit pusho, më i thash qifsha, rob, se ishte ora 7, ishin gjumë çunat. Filloi e shkreta përtiste me zor, a kupton, me pak. Me rrezikshëm me rëp shtëpi për këtë punë. Po thuj ti s'ma ka bo zoti risk, kam ngel kam ja 2-3 ditë ne, s'po ka pillë, se do s'du me qi pillë me lek, a kupton? Se s'ka as shqiptare, ne si shqiptarët i këpusun. Her ti, her unë, hajde edhe një ti, hajde edhe një unë, hajde edhe një ti, një ali unë, bëre kare gjithë ditë mo, fute bje. Kërcet era, pillë era, karë, rëp të shtëpisë. Me rëp shtëpi na kishte bo zoti risk. Po deshi ta presim bilet me rëp shtëpi, hajde direkt në Budapest. Jo, se jam mirë në Itali. Po, ali, sa bukur ishte tu Budapest, jeta luks me rëp shtëpi, makina me g, me gjona kena lëviz gjithë ditën. Na e ka bo zoti risk. Sa me makinë, me makinë. Ne në Itali jena më thjesht. Po, ne po thom, hajde bëjmë jetë luksi këtu, a kupton, qine shka përdhena. Jena shumë thjesht në Itali, jena komplet Edhe ndryshe. TikTokun me rëp shtëpi e mrena javës, po s'ta kam bo 50.000 followers, ato ishte me mu put më bësh, më shtysh surrat. Po më plas. Me vene nuk Jo, është. po thom, po ta rrisim edhe këtë faqe, se është bo faqe, a kupton, ka ngel 6.000 followers. A? Ke A, qef jo. të rrisësh. Ha? Ke qef të rrisësh faqe. Faqen tate pra, se imi arrit më është. Tani muhabeti qëndro këtu se qenë edhe dursakja jon, kam respekt për gocat dursake, se janë goca serioze, janë edhe të bukura edhe të dashme, Edhe me namuz. edhe me namus karin byth dhe karin bus. Se bëj shaka respekti për gjithë gocat e Durrësit, e kupton kudo që janë. S'kam në gjë me do, janë gocat. Qesh, ai shoku jot. Ky shoku im, ky është ma keq se unë, po ky se nxjerr kokën. He që është ky. Shi vetëm shipi çik fytyrë, shipi çik çfarë fytyrë ka. Duket që është pidhar i keq, shi si shef. Jo, është pak më serioze ti. Po normal, morë më ne. Pa, po këto serioze janë më të këqij se ne, ne shkelët të shprehim, a kupton? Po kështu jam dhe unë serioze. Serioze. Pra, ka këna për bashkën e ti, ka lëk nena, i që E. parit. Rob nuk e di ju njerëz se ju është nosht. Unë ti e shnosh pa fytyrë, nënë e Ore, motër. ti je me shno, unë sikur më majnë me bukë këto njerëzit këtu, unë se kuptoj. Ja, veç I më ka shoh fillu se dhëmë. unë jam në top form, do me thënë që unë haj mirë, jetoj mirë, jam, ore nuk kam një smundje. Kam 30 vjeç nuk kam pas një smundje në jetën time. Pse? Pse haj mirë. Okej. Haj mirë, shi është mirë. E, Edhe po shive mirë varikore, normal, dhe shivja pjesë e jetës, rëp. Rëp të motrë, dhe a jem lidhë me një, pa je single. Si si? Ha? A të thash jam single, beqare për të shë? Po je single, që sa kohë ke që je single? Se du me Po, bërë lidhjen, a je në zet, apo si je në zet për me qi. Këto janë muhabete private, të lutem. Po vjen privat, normal, privat nxjerr karin direkt, unë po këtu s'kam si nxjerrë. Mirë. Privat nxjerr karin, dy të kap me koka jashtë të motrat. Po muhabeti është desha me ditë, a kupton kështu, më është publikisht për jetën tate. E, atë bëra follower të ju, me se duket s'kam bë follower, po s'kam bë, po. Mirë, i ka unë tani, okej? Jo, futet- rri, rri po deshe. Po mërzitet ajo. Po ma çaj hallin asaj tani ti ka pa lidhje, ti tash do mi se ke punë tjera. Jo, po mirë, do fli gjumë. do fli gjumë. Kush? Shikoj ta kena gjetë profili, prit. Ta gjeta profili me rësë, ta shoh. Po pse account no found? Pse do la kandi kështu ty, ka marrë kandi. Ka bo blog, o shoku. Mu, si ka. No, ne, mo pse ki bo blog ti shoku dhe? Po s'ka Unë e kam bërë blog. Vdek shkënëp dhe ki bo blog. Po se njoh unë shokun tonë, se tani një fjalë. Jo, jo, mu kjo se mirë, mor, po pse. Bravo, thot A qie thu dhe të këte. një gjë me adresë. Se ndërrojnë njerëzit. E motra dhe sa, ali sa në zet do jetë kjo, është të mos i qafë tyre ka. Fire. Ë, Sama. sillu mirë. Fjalorin Jo. rregulloj. Po da rregulloj më shpirt, da rregulloj, po li sa në zet je kështu, je dukesh je shumë të rehekse. Dëgjoj, çfarë lloj femre ti shef? A më jema tash se s'do japim këtu këshilla familjare si i qive motrën. Po TikTok e sapi më zë? Që A? është shumë e rëndësishme pamja. A gjithë foto të saj? Jo, më valla, s'do veç mua Po zemër, pse ki bo blog? Kujtëra? Ti shoku tim. Po se e njoh personalisht emër dhe mbi. Po Gjovana, ku je? Si të A she kam? ku kam përfunu në në motër? Me këtë shokun që do. S'ka as femna si gjë mo. Na ka po zoti rri. Përshëndetje, Po, se ka emrin kjo? Jo, ka emrin me K. Përshëndetje, Po ja Gjovana. lexoj se ka një k dhe një emoji. Po po ke K i lexoj ti. Ku je? Çe ke re? po? A hike? Jere të pi cigare. Hadi ku jam që tash, jam në Budapest, do marr ta prej biletën. Që me bën Budapest tu? Nane e motër që jetu bate, me e rëp shtëpisë në Ku Paris ti ke kam po. bizneset e mia? Unë kush më bën bizneset mu? Pa një dy tre ditë hadi me ti. Ja. Rrim tonë, a kupton, bëjmë qef, kalojmë buka dhe ik. O fire, të ka hartë drejqi o fire. Po pse më ishte patrioti të takut? Po falë re, po marrin gjithsha jetën, ngele veç Ta femna, hongësha pilafin. Pilafin, kur të deksh ta hongësha, bro, që më thonë. Ha, jo, hall, hall, si thuhet ajo? Po jo se pilaf bëhet kur më i budallë, kur, kur të vdekmit. Po jo tjetra, që është ajo, hall, hall, që është ajo Hallva, medicina? po hallva, është amelcina, a këtë më amelcu. Si thuhet? Ja, shkallë. Hall. Hall. Ah. Ku e kanë gjithë Qa ke bo në i gjan? Një gjë fire të nejt për zotin. Qetësi. Po hajde më hajde, pse s'del një herë kështu të kom patriotin, apo ke aset ka fshajt, i fektoj. Je shumë i vogël ti. Nane, motër, me thonë drejti me rëp shtëpi, unë nuk të lerë, të mot, ta thom drejti, mos më thuj prapë në besën, pa të puth me në vend nuk të lerë. Jam i rrezikshëm, rëp. I kërë punë o fire. Ta thom, nane, motër, të takove me No, mu, njëri do, në o të burg prek, kanë o të thënë, puth. kush hyn në burg, o del budall, o del i zgjuar. Po jo, më shpirt, për kam tash mos ja fut këtë, do më të jetë burg, të vjen gjithë këtë O del patriota budall, vetëm o del i përballë. zgjuar, shumë kanë thënë kush bë burg. Po s'ka lidhje, se s'kam dalë budall. Nga po. gara. Budall je, a kupton kush do me bos diçka me i femën. Del prej burgut, s'ke që femën, Le, as ti do se budall. na, le, na, mba robi kështu si puna jote, rob, sikur ke 20 Çfarë? vjet pa femën me sy, ma. Mu tha për i cop. Do më të jetë nënë e motër. A që kam bërë këtë shoku. Po ti le kokërë E. namit, ma. Dy, tre herë me rëp shtëpie jam mat, mi hyj aty dhe ishin ca filipinse, mi hyj mi shkardhy, e më ka majt ky shoku me zër. Mos i harxoj lekë, se s'ke kena me ngel pa bukë. I buqal Kalojmë një natë bukur, një ditë bukur, një gjë Ah, për marë respekt. zot. Thash nga Durrësi. Giovanna i ka the mirë që i ka bë burgu. Po, po që i ka bë burgu, po rëp të mot ka femna se nënë e Po motër. qetëso, më burg. E. Ka femna se ma di se marrë që shumë për Arsenin, vi direkt për të shtëpisë, Po thotë nuk këtë janë shtëpi gjitha është i soj për mirë. të shis, jena gjitha i soj. Pa e gëzuar shteti juj. Jena të kontrollume në Italisë. O, me rëpë shtëpi si bëni si margesha. A mos ja fosi Nuk kata është shmirë. margesha. Bëhet pitni ti që të viken gjithë gocat atyre drejt Selena. S'ka lidhje, unë s'po E, thosha po e budall, po rria E dy mirë. bele si bësh. Si Po, po, pasi, po. kur një femër, I to, i to të marumit të shekullit, i to kapti, i to mu ishme kapti, se për kur një tjetër. femër e Kush mban mban më vetë. shekullit? Marr kush ma tjetër. Po nane motra, Ke rëpte motra. i ke la dur Vdekt për këtë familja. Vdekt familja, qo se s'ka pas femna, nane mose me bo me e pati ata, me këshyr vetën del vetja shefit. Alamet kingesh. Ose di kush ta var ty o vlla. Po pse ti kujton ti se krahasosh ti e po më shembull me anglezën ose me atë me Erikën? E, ngjo pak Po, non- mua, ngjo pak mua, se nuk krahasona për bukuri mo. Po Se rob bukur, të ti modën kush ka vdekt vetë atyre familja, vdekt familja me kishi me dal nëna eme, e mu vesh ashtu sikur vjesh është ti rob të motra që po ta them. Ku drejtin ashtu kjo. Vazhdo herë, jep, jep. Nëna e motër. Tek Me ju bosh që ashtu ku t'ja urras femra, njëjtën gjë bëni, tan dili kundra komentoni. Edhe nëna eme. A e shikon? Vdekshin rob edhe nëna Jo, eme me del mu super fire. seksi. Jo, me mu Po rre, mos ja fire, fut se, kët. hë, hë. Pa i kusë plak shi motra ty se Jemi nesër. këtu me këto ti voglat. O Gjovan. Po jo mos e Po mos ja fut kot me rob shtëpisë, se çfarë Se po bën duket me nerva vetje. ky? Unë jo, unë vjet keq se kam Me patriotë nerva. dhe nuk du me trajtu Po me keq. nerva ju ulet prap nervat. Po kena hall mos dalim. Na, ne, më kam hallin një me se në hotel, a kupton e din të pja shirë, pjellë në hung, ti hungarezi, që është kjo? Qetso, fire, qetso. Po, abeti Keqe, që ndroj për do me ta bëj gocun. Ti më bësh mu gocë, unë ja shi në pjellë e pres karin krejt, me net me më bëti mu gocë, Ka uli tash, ka uli. se i shive motrën pjellë. Ka ul Po ti reputacion. le na. Hajde, lali, hajde. A? Unë i kam çdo lloj shteti në të motra. Me, me drejt. Çdo lloj shteti që tash i hypin në motra avionit, tak më presin direkt. E, Po se i krejt janë të prit Fire-in. Fire-i Ti çka ka i ka Fire-in? po Ti çka ka damburgu Fire? njerëz të dashur. E, si ke Nuk është shinone. mirë këto momente. Oj vajz, Të bëj shaka, bëj shaka se. E, tu janë të shkardhyj, tu janë të shkardhyj ujë ka shija, Po bodër e burr ma. Thoj E jo, unë si jam gjithë i gamar. Ja më se se shajta, se e kam patriotër, po thjesht mos më bëjnë të vështirë, se kam inati. Po E, pas Fire. vajza. Angjone, Po jam më shpejt se më gjenerë Fire. ndaj njerëzit më rëp shtëpi, mos e të fol kot, mos më ka të rrëmu me këto gresën këto budalliqet. Ore, po ti po gjatë, pas ti e unë erdha me të përshnet, ti mba mu të Po mirë, pra mos më thuj mu jo i vogël jo i madh tash. Po i vogël je, pra nuk, Jo. nuk bën, je shumë i vogël. Si i vogël, ti hajde shife përvojë, atëherë thuja bëj as bëj. Hajde. Ja më thanë edhe herë rri mirë. Po jo, po pse po më thu mu ti, hajde, jo, po je i Po i vogël, je po vogël i je, madh. pra të ka bë burg, budall, o budall. Ore, përvojë, unë jam O, 30 ke dali vjeç, jam marr, sa dali në 178 gjuti i i gjatë. budall. Unë jam Ti vetëm 178 i gjatë. Tu për të njërë del ignorant. Gjo, gjo tani, se ta mbylli sa se më kapi kryet si kuzinier. Unë jam 178 i gjatë. A Po nuk kupton? intereson më se Djali sa je pashin ti, o, jam, djalë, nuk dy kap me, intereson. dy Nuk ta kap me rras koka unë ty, jashtë, o fire, ashtu nuk si ta jam i rras, vogël. se je shumë i vogël o fire, djalë, je shumë i vogël sa ras Giovanna Nikolli ty. As në live nuk e di si të pranoj. Hajt me qifsha rap në djellë pra, qifsha rracën, se na qafe karin. Me të kalo, ti me të panu më live, ti me 30 vjet ki pas të sërë me i varigariste. Po i motra varigariste, s'po rrëurt mos na çaj karin si shumë, se na rrujt e karin. Ti qia rap, ti kush ka një var Sami Dubai qia motrën pill, më llogarit se çka kategori je. Sami qia motrën mosh me gjyshin tem se ka vdek para 30 vjeç. Na zë traktorin tash, pa punë. Mos na rruj karin. Varigaristja. Motra varigaristes. Po mirë, këto janë shqiptare. Ta janë të olifantit o zemër, këto kupton janë Jo, të nuk di olifantit. gjë unë, se unë si njoh. Pa, kjo është e Ato nuk e kam. U harrova si je single ti me rëp shtëpi, harrova. Bëj Harrova. palestër, nuk kam nevojë për ashtu. Okay. Po palestër, u kini kështu këto, kanë kështu këto me korrent me rëp shtëpi, harrova. Na tregojnë trupin. Janë ato me kështu me bateri që janë ata. vrrrr. Natën, sillu A? mirë fire natën. Po më vdek familje më plak, Alisa të shkurta, jetë mi, s'kam punë me këtë. Alisa të shkurta janë. A e ki pate, qa ka ajo, Erika në vite këtu, Erika është 1.65, ajo është 1.59, më vje këtu mua, a kupton, na kap atë, Unë jam e mshtes 1.73. mur, e mshtes mur dhe shtyn, langin, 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 dy të kap me koka jashtë, ja rrasi kokën mrena, kupton? Lej Ja gocat shpërthej komplet rehat. separatorin. A, mër zot. Qa thume? Lej gocat rehat. Po më së punë këti më atë, bashkë kemi në rregull, në me ty s'kam punën. Pra, Çfarë do lloj goce? Ti që ke gocë e mia, kupton gocë me namus, ne jem mbyll, ne Po jem mu s'më mbyll. pëlqejnë, më pëlqejnë çuna që shajnë gocat. O s'pëlqejnë çunat, ju, ju doni me dhunë me shpirt, tash i kat. Dëgjo, se çfarë fut duke kot. unë është puna ime, po mos i shaj gocat. A? Nuk shahen gocat. Nuk të Nuk pëlqen, injoroj, injoroje një person. Kur s'të pëlqen një Nuk e person, di po ç'a më injoroje. tha mua ajo i vogël, se ma tha i vogël se gjasma je kategori tjetër, a kupton se Jo, më tha ndoshta i tha vogël. i vogël mosh, ku di unë, ndoshta është e madhe apo. Jo, më i mosh është më i vogël se unë ajo. E ka pasur futën ajo, po. Po e di, po ja fuskarin dyshën në plak. Po qa thotë? Mu, mu vari kaj, mu merr kesh, se kam patriote, po kum ha kaj, mu e mësu me Gresën, i bë presion Gresën, shkon e kap Gresën, kujto si... Ma kaj mu për atë, po më vdek familja shka ravis mes Tiranës. Po më rrot leshi mu, po qa thuti më shoku? Puna është mos me mos me mos ma çu vetëm mu marr mi femën, po po më gacmoje, me më bë mu, jepe je i vogël, jepe je i madh. Jepo se ke dy të kapme, jepa ke një të kapme. A? Okej, thu ti edhe ciao. Si okej, okay, s'ka, okej, aty në kazëm, më është vino. Atë ne zot traktori atë. A ka thënë ai i vogël nga trun, po mirë, nga trut mund jem. Atë e për në. Ta unë kësha gojën ty sa të mirë pas ka të buzët. Kur i ke bo? I kam tani, në si kam bo se i kam fëmijët. Ika si e një, tash dy orë. Po ama se ke dy orë, ika, ika, po rridhe i qik. Ika da. Ika Po rridhe i qik, rridhe, ta rasëm ke lati nanën po. Po si. Po si, kërë, pse ka bekoj. Po shkoj të rëpë, po si. Sillu mirë Po me si, ka gocat. valet. Sa na fus pa kokën, mërë, më pa ikë. Sillu mirë me gocat. Ciao. Respekte për ty si herë, bi vjerë.